Deryon, Deryon, tu më planin këtu, tu po kam thënë këtu, këtu, ashtu, ashtu hapja, fillimi planit të unë. Bruno, si qesh, si qesh, të ndëruar të rishikues, mi mbëma, zonja e zotri, mi e se erdhët, sonte në... Si në javë është, në tëtë, në javën e tëtë që ka filluar emisioni unë, shkruaj në akull, ndryshe nga herët e tjera, sonte do t'a prezentoj që në fillim të ftuarin dhe do e kalojmë gjithë darkën së bashku me të ftuarin tim të nderuarin, miku në vjetër të gjithë juve, edhe timin, sigurisht, edhe tëndin, Agim Doçi! Ishtep, më fali, kemi vilderën? Pse, që puke? A i kërcenimi, vazhdojnë apo jo? Prap, ke hallin e kërcim... Kaq frikacak je nga is, kaq frikacak je mbërë. Jo, po s'kemi as një avion e vekte nga krajon. Ka halin, kjo është shumë frikacak, ka friki sisin. Po, me siguri duhet jetë ortodoksi. Po jo, po kjo është edhe, kjo është edhe i bom synet, si më thonë. Aha. Ti s'ke pse me pas frikë, po Bruno? E ka sintetizator. Ti edhe, besimtar, eh? Ti edhe besimtar, praktikant, a e? Po. Je praktikant? E regullt. Po ti vetëm ti s'ke pse të... Unë e gimi, po mund të ramen, apo? Po s'kan lidhje me ne ato. Unë nuk mund të ramen se unë jam themelusi i Isisit. Qa je? Themelus. Themelusi i Isisit? Po, i Isisit. Po, më falë, Sajmir Tahiri, a di gjonë për këte? Sajmir Tahiri të ruhet nga Emiliano Shullazi. Pse, e ke në Isisit dhe Emilianon? Jo, Emilianon e kemi dëzhurën. A ke dëzhurën? Për para se të fillojmë dhe të filloj rrjedha emisionit ton, që ju e dini se si do t'jetë rrjedha emisionit ton, atëherë, t'ju bëj një 2-3 njoftime të shpejta. Së pari, dua të falenderoj sponsorin ton që bën të mundur realizimin e këtij emisioni që është Upcom. Atëherë të ndërruar të rishikues, zonja e zotri, e dini që do të nëndishtni gjithmonë në Upcom në kanalin 91 çdo ditë hënë orën 21. Përveç kësaj, mund të shikoni të ritransmituar emisionin në Adrianet, ditën e shtunë, në Star Plus, po ditën e shtunë, në Lobby TV në Korçë, po ditën e shtunë. Për të gjithë ata që nuk në ndjekin do të në përmjet Upcomit, Trinkabel, Tibo, MCN, internet, zjarë.tv/live, e ke Nikolaj Fare, mund të ndisht një emisionin tonë. Agim Doçi, je mes dy epokash. I ke jetu fort të dy epokat, edhe unë i kam jetu dy epokat, se unë e quaj para dhe pas të çlirimit, ti si i qunë. Po, të shdi, epoka që i ke kalu ti, edhe kjo që po përjeton, ka i nërshim nga ato epoka që kam kalu unë, edhe që i kam përjetu. Se ti e ke pas babën qytetar, unë e kam pas babën sekretar të parë. Kjo është masë e vërtetë. Pa, pra. Kështu që në atë epok, sekretari i parë i shokut mill, i babës temë, për kanë shoku e në verë, që në kohët ati, pa. S'ka guxu me ra shi, me ra gripi edhe me ra frunthi, pa pytë shokun e në verë. Në këtë kohë, në këtë tranzicion, të bjen edhe mutë në kry e s'ke ku ankohesh. Nga nërëshimi mes dy epokave. Brunë në një? Brunë e mjefë mu. Brunë e gjëftë ti nuk e një Brunën. A ke ja, të ta prezentojnë pak Brunën e? Pa tjetër. Ha? Pa tjetër. Kjo është Bruno Qerima. Këta një familje... I kam miqë. I ke miqë? Pa tjetër. E të hemin... Tanë. Vazhdojnë. Sa vetë jeni instrumentista në fis? Po, dhëtë jemi nga 8-9. 11 jeni, 3 mos i ha. 11 jeni. 11 jeni, dhe kështë. Kësa kja kanë kanibal, ha kanë mërëdhe për mërëdhe. Jo, hanë instrumenta. Hanë instrumenta. Bruno me Gimin, një është? Përveç se është miku i familjes time, unë njofë edhe një prit e vetë, që janë të talentuar, dhe të në talentuar se me atë gjuhi që unë arti, po Genti dhe Ida janë edhe miqë të mrekullueshëm përveç se kësaj. Biles në dasmën e vajzës e mbesës, Ildës unë kam qenë që është martuar me një djalë danez të mrekullueshëm. Wow, wow. Dhe ai ka veshur veshje tradicionale shqiptare dhe unë e quajta atë danezin, je labi për kryeri, thash. Po, pse me veshje labe?
por sepse është labërizimi dhe toskërifikimi i gjithë faktologjisë historike shqiptare. Si për shembull, Elias Pash Dibër, Elias Pash Shoku ka kanë kryetar i lidhjes Prizrenit, nuk ka kanë Abdul Frashi. Abdul Frashi ka kanë në atë kohë në parlamentin turk. Mirë, po duhet toskërifiku se pakica, kur rrinë 50 vjetë në pushtet, e sundon shumicën. Dhe unë nuk jam dakord as me historitë shkruar nga Pascal Milo, apo nga ky Plum Gjufi, apo nga Kristo Frashëri. Si e dakord me ta? Absolutisht, sepse s'ka faktologjin, ka historitë fitimtare. Shiko, me ty në odhi fenomen paksa e çuditshëm. Më thunë nuk jam dakord me asjanin prej këtyne. A ka mundësi me më të regu një person me cilin ti je dakord? Pa tjetër. Ke. Tashi, në kjovë se më pytë me ke je, unë nuk e di me ke jam, e di me kës jam. Pa pra, me ke je dakord është problem me ty, se dakord, që je kundër gjithë dhe unë e di. Bo, unë jam vetëm me njëri dakord, që ka pas vlerë dhe merit me me duku mu kështu me kenë kundërat zilve. Është Shqiponia, Novosela, Topolaj, nana jeme, komuniste 41-shit, 12 herë dekoru me emnin Shqipe. Ajo më ka eduku, ka dale, ka dalë, sa dhejn moshën 12 vjeqare, kur më pyqin arsimtartë e shkollës në Remjeda, në Shkodër, i thosha unë do martohem me nanën teme. Incest? Jo incest. Ashte indoktrinim, sepse kretë gratë e tjera që i kam njoftë në Shkodër, shoqet e nanës ishin servile. Nana e me sësat e krytë për kërkam, edhe kjo më pëlqete, kjo stil. Kjo stil të pëlqete? Pa, kjo stil. Morë, Topolaj, Topolaj, ke në pas i ambasador në Egypt? A, e është Spartaku, djalë dajet i emi. O, shi, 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 shi. A i ka kanë dhe konsulli për gjithë shumë Milano. Po. Ashtë një nërë themelusit e dekës partijës demokratike në Dibër, tu kanë djali prokurorit. Imagino qëfar themelusi shka pasë në PD. E, interesant, interesant është kjo. PD në këto e qëjmë bashkimit profesionale. Jo, partija demokratike, që u themelua të herën 19-ën, ka pas themelus ata që ka një këtanë për isaj. Nërsa kush u thirë e kush u ftu përban grupin e parë parlamentar në 91-shin me 31 mars, 34 deputet nga cilët 72% kanë kenë bashkëpunëtorë sigurimi qytetit. Nërsa PS-ja kishte vetëm një, Gramoz Ruçin, ish minister i mramshëm. Kështu që ne në përmjet dizinformacionit, arritëm që ngjallim karizëm të votusit, kur e kuptu... Këtë duke të kemi ngjall tamam këtë. Bon, më nej, kur e pam që votusit do të na vazhdonin të na votonin 50 vjetë rësht, na fillu me vjallë votat, edhe ja jepshim edhe Partisë Socialiste, kur lodheshim... Vjeqit për vete, i jepshit edhe Partisë Socialiste. Po i jepshim se u lodheshim nga tenderat. Tendera është hajduti maj madh, i pasurive kombëtare shqiptare, tu fillu që nga minjerat, nafta, e deri të pyjet e ku di unë se çfarë. Pra nëj, Partia Demokratike e hup neshen me autogolla, se nuk njef portën e kundështarit, i ras gollat në port vetë edhe thot fitore. Atëherë, e ke po, dje kora shi? Po, po u mlodh shiu, shiri edhe shishi, të zyra e shkelqesis të i Bujar Nishanit. Dhe këta të shiu, të qishit, bashin mladhe i këne i shiu bat e namin. Edhe përmyteshin. Ata shojim pak se si ka qenë situata në Shqipëri rreth rrotull të ditë? Po, me knajsi. Hajde t'i shojim pak, i kemi regjia gati pamjet, se qëfar nga ka nëllë me i ditë shim, me një ditë. Come on, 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 come on
A do të rrë atje? Bravo qëtë, u të përgjën të vizje. Kalë më rëbë gjithë. Po kjo ku është? Në qaj vendu? Kjo ku është në Shkorzet, atje mas rrugës në Durrës. Po mirë. Këtu ka dalë një prruj keq. Kishte kënë prruj mirë, nuk kishte dalë. Po a kënë prruj keq. Ka dhe prruj të thatë. Që i thojnë në Kosovë suharek. Okay. Gjim, vetëm një ditë shi. Vetëm një ditë shi dhe kjo është gjendja e rrugëve në Shqipëri. Po bo më ra 3 ditë, që bëhet? Ta shti, edhe mas 30 ditë që më ra shi, Shqiptarët e kanë marrë... Kush e ka fajn i herë për te? I herë, po t'jetë PD-ja në pushtet e ka Sali Berisha. Fajn. Ku është PS-ja... Prape ka Sali Berisha, fajn. Po s'do mënë. Prape ka Sali Berisha. Satrapi Sali Berisha. Nige, unë nuk du me da atë fjallën sa trap, se del sa trap. Unë them, trapi nuk ka gjanë, 10 vetë manë, unë them traget. Pa. Dhe vërtet, Berisha ka kenë një traget në politikën shqiptare. Aha. Se trageti manë 10.000 vetë, trapi 10 vetë. Pa, qartë. Ta shti, mi avu Edi Rams. Po ta kishim pëstu më Andrea Stefanin këtu, që do thote për këta përmytje, kush e ka fajnë? Është Sali Berisha ka, për Andrea Stefani, a din që e ka bo motër Alfons Gurashit. A din që ka kenë profesori marxizmi në shkollën e bashkuare në Verhoxha, ushtarake. Andrea Stefani. Profesori marxizmi? Po, profesori marxizmi. Po i duket i majtë fare, mërë burë, i duket shumë i djathë kur delë në televizion. Po qa e merë Fendi Babziu e merë në televizion? Kush e merë? Blendi Fevziu. A, Blendi Fevziu, po. Ta është di problemi është i thjeshtë. Sot, me votat e 1 milion shuplakave, u zgjellë kryeministër basketbolist rezervë, Edvin Kristes Rama. Basketbolist rezervë? Rezervë. Pse basketbolist rezervë? Po sepse ishte mjeshtër me banë personale. 4 minuta hinte në neshe, banëte 5 personale. Më fali sekundë, ti më thu basketbolist rezervë dhe më thonë basketbolist i pa aftë. Sa është e vërtet, lutem një sekundë do të nërpres, regjia më nëzirëni, më bani gati, ju lutem, kryeministrin duke gjujt kosh. E kemi gati? A e kemi gati? Bravo. Ja shikoj. E kishim gati materialin, nuk e dinim që do e thoje këte që basketbolist rezervë, po si që pe, të shtisi është puna i ka humë shenjë, nuk po e fut ma. Atere, i dashtun, në komentin të mtejet sinqert, në qërshort vitit 2013, pse fitoj PS-ja, as kërkush nuk ka kurajo me e thonë. A i mori basketbolista në pesën e parë. Që nga Klosi, që nga Blushi, që nga djali profesor Hamitit njës pas, pa, Beqe si Lir Beqja, dhe lujti basketbol me PD-n. Na edhe rezultati që 46 me 80 sa për mu ba ishte dhe 40. Ishte rezultat basketbol. Ai këtu nuk bante dot kosha, se ka një zot. Që dhe birën e koshit ta sposton. Ai ka gjujt në vend, drejt për drejt me koshin. Po, kjo ishte tu premtu se si ishte kryeministër në atë kohë, ishte kryetari PS-s që premtote dhe rrente gjatë fushatës elektorale që do të hapë kaq kopshte, kaq shkolla, kaq terrene sportive që janë hapur, plus premtimet e tjera për mjekësinë, për ku diun se çfarë. Do të thonë për atë gjë rrencak kryeministrin? Jo rrencak. Gënjeshtar, toskërisht, rrencak. Gegnisht. Ashtu, e? Po, bo.
do të thonë, këta ishin pamje të freskë, këta në Vlorë kishte tentu, në Vlorë kishte tentu me gjujt gosh, ne i kanë sjell ca pamje kështu domethënë, edhe tash i ti thu, ai ka gjujt drejt, po ja ka lut Zoti kosh. Po çdo mën. Ka një diçka i dashur në Ismet. Për ta sqaru, sepse teleshikuesit e ndërruam thonë, pse thot Agimi gënjeshtar dhe rënacak. Këtu nuk është problemi me i ra politikisht, se janë të i ra të vetë. Ka kosto elektorale këto reforma që i banë edhi me një parti piramidale. Partia Socialiste është parti piramidale. Këte nuk e kishim në gjuhën e herë, parti piramidale. Nga në do të gjithë parti piramidale? Po, parti piramidale, sepse të bashkë një qeveri, me aq ministra, dhe në fund shkosh të shtaza ma e egre gjunglës Gjaguari, që asnjëri nuk e din, Gjaguari nër kafshët e pyllit është i vetmi gej. Kafsh gej. Dhe ai duhet shkojnë me leopardin dhe me panterën për me bën klysht e vet. Gjaguari është kafsh gej? Kafsh gej, shif në enciklopedi dhe në Larus, a kupton? Nuk e dija. E po, shumë e kena ndaj pak këto kohët e fundit bashkë. Duhet në ndaj moshpesh. Po megjithatë, dëgjoj. Na që jeshim bëjmë humor, po. Se unë kam idejnë që do t'ja kënë prej ata momentet kur ka ba kështë dhe do t'ja kënë bëne i kështë kërministri, me siguri. Me siguri, me siguri do t'ja kënë prej të vëklani, se ka transmitu për herë të parë, ABC News-i dhe të vëklani. Ashtu, e? Po. Do t'ja kënë prej ata momentet ja, kur... Ja kanë prej ato në momente dhe dhanë lajmin që u vodhë banka. Cila banku? Banka Shqiptare. U vodh se në tonë Europën bëhen banda me vjell bankën, pa? Këtu të na vjell guvernatori dhe deli pa fajshëm. Po jo, jo. Kush atu që esh atje? Ka e problem, një gjatë. Ja, pa, ti e ke gabim. Ti ke mlave elektorat, në që esh me mua? Ti e ke gabim, një gjatë këtu. Unë e di që guvernatorin që përmende, janë akuzu ministra, që kanë vjedh miliona për shpërdorim e njëna e tjetën, dhe policia ka vepru direkt, janë futë mërën direkt, në nështë nuk e ke informacionin, tre vetë që kishin vjedh në autobus, dy që kishin vjedh shpia, dhe njëni që kishte tentu me vjedh, për s'kishte vjedh gjo. Po, këto janë... Që policia ka vepru direkt. Ka vepru direkt, bile ishte komike kur u tha arrës shpijet, për guvernatorin a i ka 19 shpia. 19 vila zdishin ku me e gjithë, se ku është në rëshpi. A, bugur. Atëherë, me qenë se u morë me pak me këta, e, si duket opozita që përbohat sot? Opozita është në reanimacion. Ku është? Në reanimacion. Duhet me dalë në pavion. Aha. Dhe që ditrisht, ajo ka mjek shumë të shkëllqyshme të nërum. Po? Po deshë edhe ti përmani. Po? Ashtë gjyna për shembull doktori i grave, Halim Kosova, mos mu zgjell, kryetar i bashkisë e u zgjell ky Erion Fiku, që ka kjo, Erion Velia. Ose unë e kam njoftë edhe në Kuks, ku ka kënë kjo. Kush? Familja Erion Veli. Se kanë qenë Kuks? Ka kënë, e ka pasë në Kufi i babën, nërsa Poponka është nana, Shqiponja e nënin. Edhe unë jam djali Shqiponjës. Po? Po jam i kësaj Shqiponjës ish partizane. Po? Jo kësaj... A kuptan Shqiponje se... Ne, se nuk do merremi me nonët e njëzve të ashtise. Po nonën... Nonë ashtë ashtë. Në Shkodër, që unë jam i le me i rritu në Shkodër. Pa. Fjalia ma monumentale në Shkodër ashtë nonën Rëmësit. Këtu s'ka të qeshun, po, e? Jo, këtu s'ka të qeshun, e se bo me thonë nonën Rëmësit, këtu i bjen që... Tëna nonat janë punë këtë momente, dhe më thonë. Janë t'i punu në këtë momente gjitha nonat. Atjerë. Si re, unë thamë që të shofim i pjesë, e di që opozita ka nërmarë një aksion të fuqishëm, do kisha dasht me pa ka koordinator për doja. Bo. Ka emru ca koordinator të ashti, që po koordinojnë. Ta shofim se që bëjnë? Po mërë kur të dësh. Ja ta shofim pak koordinatorin e për dës në qofë se e kemi gati regjia. Po shëndetje. Unë vi nga bashkimet profesionale, ose si që mbani mënd juve, Partia Demokratike. Unë si koordinator kam ardhur që të shpalos programin ton më të ri në lidhje me pushtetin, sepse ne jemi e ardhja, po kuptohet që ne nuk mund vim në pushtet pa ndimën tuaj. Ne nga ju i kemi varur shpresat, pra tek ju i kemi varur shpresat, sepse po nuk në ndimuat ju nuk kemi si të vim vetëm në pushtet.
sepse ju jeni në listat e votimeve, sa që bën zgjedhje ju jeni aty, ju jeni në për listat e konkurseve të ndryshme për mjekësin, për policinë, etjerë, etjerë, pavarësisht se merrni pjesë apo s'merrni, kjo është tjetër çështje për arsyet tuaja personale. Ne kemi ardhur të kërkojmë votën tuaj, pasi ne kemi besim të plotë tek ju. Kemi shkuar gjithandej në për shpira, në për rrugë, në për lagje, por herëherë na kanë hedhur kopa me ujë, na kanë sharë, etjerë, etjerë. Por ju kemi besim të plotë se do na dëgjoni me qetësi dhe me dashuri. Prandaj, ne ju kërkojmë votën tuaj dhe her pas herë ndonjë sakrificë të vogël që të vini e të protestoni aty përpara kryeministrisë. Pasi kjo qeveri na ka zënë frymën, duke qenë se këta janë edhe peshë rëndë. Kurse ne kur të hipim në pushtet, nuk është se do ju rëndojmë edhe shumë, se ne peshë letë jemi të gjithë, se ne mbajmë dieta, duke qenë se kemi edhe kulturë skandinave. Në çove trapi. Edhe ju. Shiko, unë e kam një zgjidhje për trapin, duke qenë se ky që nga problem serioz në gjithë Shqipërinë. Me gjithë atë po kaloj një herë tjetër që a them. Okej, mirë pafshim. Duhet jetë koordinator Dibrani. Nuk e di se për e kash. E qenë se pam këte insertin, unë them ka ardhë momenti të bajmë i shkëputjit vogën, falenderojmë edhe i herë sponsorin tonë, Upcom. Shkëputemi për 30 sekonda publicitet dhe rikthehemi me Agim Doçin për diskutu për shumë gjëra, për shumë gjëra tjera. Shkëputemi tani, 1, 2, 3. Bravo, bravo Bruno. Po, mendova se do të ngjeje diçka tjetër më interesante që i shkon edhe Gimit, apo nuk ja njeh fshihen Gim Doçi. Se ti përgjithësi skumbe ja ke ditë shihet, ja ke gjetë çai pëlqen, çai si pëlqen. Ma gjen do të ndejë çka më anë çka mund të pëlqejë te Gim Doçi në këto momente. Po ai po më di se çka pëlqej un. Ty dalin jashtë përdorimi të shkopit, se un pëlqej Ison Labe, për shembull. Ison Labe, ç'ne Ison Labe ti? Po e më pëlqen sepse atje është personifikimi i bashkësisë, i unitetit, edhe koloriti i... Janë këngë polifonike, ty të kena jugor, dhe i njef polifonin. Aja për me tharë? Duket si... Po pra. Po më duket si repartë u shtarak, ka i komandant që jepi urdhën, komisari, ai nën komandanti, ja këtën tjeve, tjerë janë dakord gjithë. Të duket si repartë u shtarak, kështu? Organizimi mirë. Si organizimi është i mirë. Sa vjetë të bënë me qenë se kalumë të ushtëria në ministritë në brojtë? 10 vjetë. Sa? 10 vjetë. 10 vjetë. Sa ministra ke? 5. 5 ministra? 5. Kam prit e kam për cjallë. Ke prit e ke për cjallë 5 ministra? Po, po. Cili ka qenë maj mirë në rëta? Pandeli Majko. Pandeli Majko? Po. Ministrë që e futi në resht. Institucionin. Ashtu, e? Bani përpjekje, por në Ministrinë e Mbrojtjes, i vetëmi ministër që përmendet për të mirë, që nga ardhja në pushtet 92-shin e Partisë Demokratike dhe deri kur e dorëzoi dy herë, mahet Safet Xhulali. Ashtu, ha? Safet. Homazh për te. Edhe, po. Safet Xhulali ishte ai që nëpërmjet Werner dhe William Perry tri herë në Pentagon është pritme nga 24 breshëri me topa. Me topa. Ishte i vetëmi njëri katalizator për të integru ushtria shqiptare, forcet armatosura në NATO. Dhe ato tjerë që kërkojnë dekorata për këtë punë e kanë kotë, se Safet Xhulali ishte ai që befasoi States Departmentin edhe Pentagonin Amerikan, në përmjet akt marveshjeve që shumë ushtarak Shqipnis që u kualifikun që nga New Jersey edhe në akademit e tjera ushtarake për fatin e keq u hoqen kur erdhe majtën pushtet dhe
më ka bën shumë përshtypje, fjalia monumentale e Safetit si tha, i gjeta oficerët si Shalqini, jashtë jeshil mërëndat kuqë, dhe ka përbalu tri reforma. Po, reformat janë me gërshan, jo me inauguru, po me shkurtu. Po. Edhe sot po të shkosh e të takosh ushtarak, edhe ato në lirime në rezervë, edhe ato në pension, edhe ato në detyrë, me Safet Xhulalin nuk krahasojnë asnjë si figurë, si thon, potencial. Po me test kota ku me punon? Po e kisha mik. A e kisha mik. Po se në rritë në dibërej. Po. Po nga këta që ki punu direkt me ta? Po. Cili, me cilin ki shku më mirë? Më mirë me Arben Imamin. Falë. Po. Arben Imamin të kanë bërë dhe akuzat, është jo korupcion e njënë dhe tjetërën. Se ti ke qenë me dy ministrat, po, edhe ajo që e ka akuzu edhe të... Ta shti, Partia Demokratike bani një gabim me ne fitojnë gjithë. Po. A kupton? Se fitun edhe ato që vërtet kanë vja dhe kanë plashkit, në një kohë kur unë i thosha kryesisë për dësë, hajde të bëjmë postera në 96-ën, korupcioni jashtë me ne. Që të fitojmë taman. Pse, për me fitu, dhe më thonë, duhet bësh thirrje për korupcion. Po, që është të vinë gjithë zgodi. Pse, ka në i parti që e bënë këtë punë? Po, shi, ja, përse e këputi korupcionin, ka arrestu tre berber, dy këpuçka. Kërëvebër, nuk kam e qesh atë me kja. Si do që tjetë puna, disa thonë pëse merresh me avokati. Unë si jam avokat, pas prokuror. Si jam as avokati Berisa, as prokurori Edi Ramës. Të flenë qëtë. Unë jam vetëm mbrojtës me çdo çmim i së vërtetave. Për zako që u ban 25 vjetë që në Shqipni, nuk vlerësohet ma virtyti, po vesi, dhe vesi quhet virtyt të ashti. Sa ma hajnë t'jesh, sa ma njeri që nuk zënë karizmën e komunitetit. Ashtë diçka interesante. Ke punun Ministrit Mbrojtjes në momentin kër u akuzu Ministria Mbrojtjes që në përpistat e aerodromeve qohen aviona droget? Ki qenë pun? Po si, isha në pun. Si e përgjigj akuzave? Se ka qenë zëdhëns, ato është i përgjigjës. Jo, kam kenë drejtori përgjigjës, zëdhëns kam pasë në funksione politike njërës tjerë. Këto pistat e gjadrit për shemë, u vunë me jashtek të mëdhej betoni nga Mimi Kolleli. Mimi Kolleli... Po, në kam kalu, si ishin ma ata i asteqet, i kishin heq? I kanë heq vetë fshatarët, se ato janë bënë tokat e aty në fshatarëve. Ando, kur kaloj rruga nga të rovica në gjadër, ajo nuk ka pronë qëtetnore, ashtë pasuri komtare, aeroporti e kodion se qëfarë. Kur akuzoheshin, sepse taksit ajerore, zëvëncun taksit ujore. Po. Kur ishim na, do me thonë, pra, si u përgjigje kur u bën këta akuza? Si u përgjigje? Se nuk përgjigjeshe? Në atë kohë kam dhënë dorëheqjen dhe dola në pension. Me i herë. Se kishe informacion ti për këta taksit ajrore? Unë informacion kam pas edhe për taksit ajrore të Spanjës, se gjitha bile kishe informacion që edhe unë mund të isha, do me thonë, një drejtor informacionit që jepësha dizinformacion. Po pikrisht sepse unë ne gjitha mladhet e kolegjumit me 5 ministrat, pa majtë pozicion të pavarën, bile unë po të deklaroj, jam i pavarën dhe nga panvarsia. Na i edhe të letra hapur që e kenë Google me 1.800.000 klikime që i bo në unë Gjenis Kombit Ismail Kadare, që është nga Sokakujt Marve, kur i qoj letrë para 4 vjeshë Lull Bashës, jep dorheqen në shëmullin e Ismail Qemali. Po pse, a e ke njofti Ismail Qemali në që flet me kaqë? Më ka njofë muaj në përmjet gjyshit. Gjyshi jem, akademiki Franz Josefit, dekoru me karficën e artë të perandorit Franz Josefi, është në veprën e atë gjërshfishtës. Kush e përnë flamurin i pari? Pjetër Noj, Pjetër Shqiptari. Pjetër Nu Mardoqi, është gjyshi jem, që ka bo edhe shokun më hilë babën tem, edhe 4 djemë tjerë akademik, që kanë bo një 247 vjetë burg me gjithë 8 djemë e tyne, a ka në demokratisë. Në një më të si me kanë gjendje civile, mor burë.
Ja, nuk është problem i gjendjes. Sa informacionin e ke? Unë u linda me 9 maj 1948, që është dita e fitores mi-fashizmit, nazifashizmit. 48, 45, mu? 48 u linda unë, të më kenë 3 vjeç. Po? A kupton? 1 kile 600, i vogël. Një është kile? Po në 48 në u prishëm me titur, ne edhe po? Ishim në krisë për bukë e për kurgja. Ti paske dalë sa i racion... Sa një Nokia që i hape i dikur. Sa i Nokia që i hape i... Mirë, po atë ditë që u linda unë, lindi dhe Altini. Fjali i Zenepes, pastruses komitetit partis, që zakonisht me pastru, ne i venshim zest, që me kenë e bardhë, po, i gjena. Altini lindi 5.300 kg. Po? Unë 1.600 kg, kur kanë hi 2 mamit maternitet, po? Malis Bekteshi, Gjetramet, krye mjek i ginekologisë. Në Shkodër pas ke lindur, domethënë. Nana i thotë shef në shpërngaj një gjon kaq, shef me Valtinin 5.300 kg. Thot aja jemi. Tra muaj direkt domethënë. Ku kisha numrin? Po çdo më. Prandaj më kanë thonë gjithmonë shoku im Hill, baba jem thotë zog gomarit. A u dhan? Pra ne më theti mu për këte që da në kushrini jem që e ke këtu... Po pra, unë atë e kam kushrini nga baba. Te ke kushrini nga baba? Nga baba. Pa. Pa. Nga nana kam 8 bashkëpunëtorë sigurimi qytetit. Sa? 8. Po ti nga dole demokrat, apo... Jo, unë që... qëmë demokrat. Që jeti? Unë jam Bektashi. Dhe në kjo se dënë me edit, mos hapim temën për... Ate që është në Shqip dhe ignorantët i thojnë Kuran. Aja Kurani, Kurani për herët parë nga Hazreti, Kurani për Hazreti Muhammedit, se nuk ka i shkruam si që a shkruu një lishmarkut Bibla e këto të krishterve, që i herë i shkruun 40 qifut, ma nej 40 grek, pa nej në kohërë dreqi me kojshina. Mo kojshit mrapë se kena na. Mirë më pse kur... Kojshit mrapsht na, të më thonë, pse kojshit mrapsht, se i bjen me pas edhe shumë kojshi, se kojshi kena Grek, kojshi kena Sept, kojshi kena Italian, ma ta në detit, po kojshi... Masharo Macedonësit. Macedonësit. Po. Macedonësit, pse i qëhun Macedonësit e? Ja, nuk janë kombë. Sun, ata si janë kombë? Si janë, ata së paracjesin kur gjëma, po... Bulgar, duhet me thonë, ti kena kojshi. Bulgar, o mbasi. Po ato kanë fatë se në tërezen politike të Shkupit, janë ullë edhe trathar të politikës kombëtare. A u dhënë, bane e sapë, imami i Dibrës, lënë Hazreti Muhammedin e bëhet me Ali Ahmetin. Kena bëhet luftë shumë madhe na për me i bashku, se kanë kënë kryetarë partijës, që nga Mendu Thaqi, Nevzat Alit, Abdurrahman Aliti, Ali Ahmeti, e gjithë tjerë që e bardhën Mamuti. Kuj ke njovë gjithë këta, marë? Që të ka lidhë me njovë gjithë këta? Në gjithë të kam ide që të ke lidhë edhe në Kosovë, ke njohë edhe Kosovë. Në Kosovë unë i quhem Baci Agim, dhe e prori UÇK-s, sepse me marshin e UÇK-s si bana me Edmond Zhulalin, interpretu nga Arif Vladi, janë vra djemë të UÇK-s, më në burë. Do me thonë ke kontribu në vrasjen e njerësve, bravo të qofë. Jo, unë kam... Mund vjen keqë si ka dhe... Janë vra me kongën të anë në gojë e kështë. Në gojë, me kongën dhe me në gojë. Atërë, me qenë se ke kontribu në Kosovë, ata ndjekim pak insertin e parë nga Kosova du protestat, jo së tërvitjen protestat. Bravo. Të janë pami nga Prishtina. Dhe më thonë, bas gazit lëtësjelës në parlament, mas në premjive të sancave, kanë fillu protestat, Prishtina është në flakë. Në gjama të thymë, makinat djegura, kazanat për mësën, qaponov. Tashi, qashtë të vërteta, protestat tipike në Prishtin ka kene 1981
organizuar nga studentat e Universitetit Prishtinës, ku a dartë gjak. Nërsa këtu, në këto insertë, unë pashtu dartë plena, breshëri gurësh, që quhet edhe intifad, pa. Por unë jam me opozitën në Kosovë, i ndërum dhe i respektum. Ndash me komandant Ramush Haradine, që ka lanë vllaznit në fushë betejë, ndash me Fatmir Limaj, që ka qenë një nër ma aktivët dhe ma të kualifikumit në drejtorinë politike të UÇK-së, ku ka qenë Ibrahim Kelmeni, Bardhyl Mamutaj, Jakub Krasnisi, a kjo është prej katër kollës në Malit Zi. Për Albinin kam çka them me orë me tanë, sepse është djalë shumë i përgatitur, është mos njohës i tolerancës, a i nuk din qa toleranca, 7 herë kanë futë në burg, prap e rrahin, e shkepin, prap a i militon edhe del për vetë vendosje. Për vetë vendosje, është ma nacionalist se tjertë, është ma i binun se tjertë, është... Këtë është për tjertë? Misioni Albin Kurtit është që të mos bahen akt marveshje me Beogradin në dam të gjakut dëshmorve, halal gjaku i dëshmorve, edhe Albin Kurti është një nërmrojësit malë mëjë se ka kanë zëdhënë si UÇK-s. Mos harroni që drejtorit drejtorisë... Po pse këta që kanë bëjë luftën, bëjnë marveshjen, kurrisë gjakën... Ja, pra t'ja u shpjegoj me pak fjalë. Drejtorit drejtorisë politike të UÇK-s ka kanë çmimi i paqes Zaharov. Pa. Adem Demaci. Pa. Cilit 90-ën unë i kam bëjë... Shkru kangën Ban Gajret Adem Demaci, u bëjëm. Se për ne do jesh pishtar, pasha besën së mund t'avrasi asë kërkush Kosovën marë. Se nuk shtarët ujtë e drenit, nuk rafshohet që qavica, Kosovari sa po t'lini, thot, unë jam Azem Galica. Tashti, Baci Ademi ishte drejtorit drejtorisë politike dhe në takimin me përfajsusin matë lartë stejs departmentit ambasadorit Holbrook, kur u banë shkup, zëdhënës i Adem Demaçit ka kenë Albin Kurti, djaliri shumë i pregatitun politikisht, shumë i pregatitun. Dhe kur Holbrook i tha Adem Demaçit, dorëzoni armët, qarmatose të UÇK-ja mas 10 vjeç do të bajmë... Shtet. Jo, referendum. Referendum, se shtet si jena nata shi 103 vjetë, jo po bojnë ato me prej 2008. Atëherë Baci Adem u bojnë nervos, se najt i 27 vjetë në burg, a i me naj 27 sahat në diskotek, po është zëgë gomarit, jam anë në burë. 27 orë në diskotek, po është zëgë gomarit, 27 vjetë burë. Atere, Ademi i thot Albinit, ras jam grusht, Holbrookut. Holbrooku ish kampion bote. Ja ka kap dorën Albinit, i ka bua piruete edhe në aeroport Shkupit. Dhe ashtë eduku, nga fryma e tij patriotike dhe nga Baci Adem, me kundështu gjithçka. Pas ke diçka të përbashkët ti, domethënë me Albinin, se edhe ti e për me kundështu gjithçka. Me përjashtim edhe në ndryshim nga Albini, ai gjuan qeverinë me gur, unë e gjuaj me fjalë, sepse jam kanunor, ku kanuni thot fjala është më e rëndë se plumi, po fjala zban dam. Bukur. Atëherë, shohim insertin çapo ndodh, çapo përgatitet në Kosovë. Njekim insertin. Kja është stërvitje, janë 700 trupa që po stërviten. Po, kam i pytje, kur të bënë gati këto trupat, a do këtë shptu në i gjamë për të mërojt të bënë e në Kosovë? Se po vinë këta. Pa kam frikë që kanë me mërojt të bënë e masit këthehen, se do jenë thyrë gjithë gjamat. Në duket se Kosova është në një krizë ekzekutivi. Sepse kryeministër është një i akuzum si titist, nën kryeministër njëni i paditun si enverist, pra Thaçi edhe Isa Mustafa. Kur nuk ka bën vaki që dy ekstremet të bëjnë koalicion,
edhe të qeverisin. Kjo shqetson Ramushin, Fatmilimën dhe Albin Kurtin. Mm-hmm. Atëherë në kjo se po pregatiten këto, urdhin këto e marrin nga tjera kush, që pregatitoni për me përballu demonstratat. Të garantoj që shtesë departamenti nuk është pro qëndrimit në parlament të opozitës e njënën tjetën. Dhe duhet nërhyj urgentisht shtesë departamenti që të mos bajnë flirtime me Beogradin për Zajednicën dhe për një 12.400 hektar që ja kanë kalu malit zi. Pra, nëse Kosova është republik, duhet jetë republik taman-taman. U lujtë edhe i politike më rapsht, që për tre vota nuk u pranu në UNESCO, që është hapi vendimtar për mu pranu. Këtu ishte merita e jona? Jo, këtu ishte merita e Beogradit edhe e shokut Sander Vučićit. A, se... Kusandri pa marë parasysh atë që quhet folklorizm në politikë në jashtme, mu më pëlqeu Edi Rama që i tha Sandri njihe Kosovën sa mirë për ty. Pa. Por kjo nuk do të thot që në gjitha hapat që hedhe ekzekutivi i Kosovës pëlqehet nga këta që janë atëdhetar pathologjik. Sa është nërshë me pi hapa mu ba patriot, dhe ndryshe me kënë brez mas brezit, nuk e okay. Kuptoj. Situata është pakso, nuk e kemi pas korespondentin tonë, ne kemi korespondent atje Shamedi Nukshala, sa e remarim, e thëto, kaja nonën shkijeve, kaja nonën të shënë të ja kajt nonën njëni tjetrit, bo. Dhe nuk e kemi pas korespondentin e ti, këthejemi edhe i herë këtu në vend, unë thamë, një kem revistën televizive, kena lajmet që ka nodhë javën e kalume. E dhe kërta shojmë bashkë revistën televizive dhe këthejemi bashkë. Njekim revistën televizive. Mirë brenda, po japim revistën televizive. E fillojmë sonte me një lajmë të gëzuar që në bëndë gjithve të ndihemi të lumtur krenare të dhjere e ballartë. Përgjatësia e ti, që martë nga ditët e Blendi Feziu të ishala, mori në mes të Stambollit në Universitetin ITU, titullin e lartë doktor honoris causa. Me qindra e mira bashkëtetarë dollën të prisnin largjatësin e ti të dera e kryeministrisë, të lumtur që udhëheqësi ynë ishte bërë më në fund doktorët. Me këtë rast nga entuziazmi të gjithë shtynin njëri tjetrin në radhë dhe prisnin të vizitoheshin, kush nga veshkat, kush nga dylli i veshve, kush nga majaseli, madje njëri kishte marrë me veten edhe delen duke kujtuar se largjatësia e ti ishte bërë doktor veterinerë. Pas grupeve armisore të zbuluara në naftë e ushtri, kote fundit vigjilenca së Shqiponje e partisë dhe pushtetit popullorë, ka zbuluar një grup tjetër armisore që ka luftuar për të përbaltur e për të hedhur poshtë arritjet historike të mamit parti. Armiku i rrezikshëm quhet Bujar Leskaj dhe është një agent i imperialistëve amerikan, CIA-s, FMN-s, OKB-s, BKT-s e të tjerë. Ai rrjedh nga një familje e deklasuar me gjyshin ballistë dhe në rinin e ti ka patur shfaqe të huaja si që pli femrash dhe që përflitet se pi whisky e raki, por jo drogë. Elementi bazë që hodhi dyshimet ndajti si armik i mamit parti dhe largjatësisë së ti, ka denoncuar në prokurori udhëheqjes të lartë pushtetit popullor se gjoja pas kanë dëmtuar ekonominë e vendit me disa qindra miliona euro. Ne i themi armiku të mamit parti, se dim që keni hapur tunelet të nëndeshme por zyrave për të komunikuar me imperialistët Amerikan dhe satrapin Sali Berisha, e nëse ju na keni në gryk të pushkës, ne ju kemi në gryk të topit. Nxënës si i dalluar i bashkimeve profesionale që vjen çdo ditë në mësim me shami të hekurosur e thonjë të prerë, ka paditur në këshillin pedagogjik dhe tek mësuesi kujdestar shokun e bankës largjatësinë e tij, që i kopion shpesh provimet dhe detyrat e shtëpisë pasi vjen i papregatitur dhe me thonjë të paprerë. Si çdo kopjac i keq, nuk arrin dot të marr konceptin. Tërsin, si ai që kopion provimin, kopjac. Kopjon një resht tu e një resht aty po s'kupton asgjë, i cili nuk e mban dot shtëpin me miell kua. Kopjac.
Me entuziazëm të madhë e të papërshkueshëm, antari i Komitetit Qendror dhe të mamit parti, politologu i shqyer, më falni, i shquar Taulant të Balla, i shkolluar dhe i arsimuar në qytetin historik e Universitar të Librazhdit, i cili për nga kultura rivalizon me Firencën, Romën apo edhe Londrën, ka shpëtuar qindra makina dhe televizor të bashkëdhetarëve tan, të cilat do të videshin në rast se do të ndërpritej droga. Po mos ndahet me datonit, gjithë të çunat që i shefti që të duken çunat tur, çunat mirë, ne nga mas kësaj ore do fillojnë thyn makina se du në blenë drogë. Metadoni ne ka dhonë shteti, ai është mush për veten e vet doktori. Gjithë këto makina, gjithë këto dëgjojnë që do vinë, gjithë këto çunë do i bëjnë. Se s'kan ku do i gjejnë? Ku ta gjejnë? Po mos li metadon sot, do shkoj o do marr televizorin e shtëpis, o do thynë një nga këto makinat. Do bëjmë gjë. Do bëjmë gjë, o do vjell, o do bëjmë gjë në shtëpi. Do vdesim, vdesim, shtrimi këtu, o mota jemi u ndjerë. Tash i them futdur si jemi tash. Them un po spi vate, un spunoj dot. Më balla i Taulantëve ishte shumë i lumtur kur deklaroi se armiqtë e klasës duhet ta bënin vetë testin e drogës e të diabetit, ndërkohë që ai vetë do të bënte një herë në dy javë testin e shtatzanisë, pasi po i lini burrat shtatzan, po i lini burrat shtatzan, burrat shtatzan. Duke i uruar një shtatzani të shëndetshme, më falni, duke i uruar shëndet e jetë gjatë partisë e largjacisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë! Kasole ku në mlole, kjo më kujtu që ka thot populli jonë, trim, hajdut edhe liridashës. A shumë interesante, Ismet, njerës pa pik formati, pa që si një fas shkalla ku jetojnë në apartamente tashti në Përvila, bëjnë shërë dhe parlamenti shqiptar është bëjnë një parlament karagjozësh, parlament që me thonë drejtën ka shkatru imazhin e Shqipnisë në këtë tranzicion gjatë. Nuk po flasë për rekordet kriminale se ka folë kë me porosi teme, ka folë ambasadori amerikan. Ambasadori amerikan. Shiko, mund që ditë i gjami, me që ke punu në institucionin shtetërore. Unë vetë personalisht nuk kam firmos në bordero shtetit që nga 8 marsi i 91-shit, para 2 prillit. Që kur ditën kur kam kalu kufinin e Marratis, ka qenë klonin atë ko. Që kur e Marratis e dhe mësot, nuk kam firmos asë edhe një ditë vetme në bordero shtetit. Dakor? Ti ke punu në institucionin shtetënore. Tashti, me qenë se ke punu edhe në institucionin shtetënore si puna ministrive. Ku e gjenë kurajon ligjore, morale, njerëzore me bë një deklarat të tillë, të lutem me nxirr deklaratën e parë të Taulant Ballës, regjia. Taulant Balla 1. Dëgjoj pak të lutem. Më në fund është mbyllur një proces i keq përdorur për arsye politike në dëm të Shqipërisë sonë. Nuk kishte asnjë shans që të miratonim nenin Qesharak të atij testit drogës. Nenin Qesharak të testit të drogës. Atëherë, ja fillojmë aty ku më intereson mua. Unë vetëm 2005, mas 7 viteve migracion në Zvicrë, u emnova në Ministrin e Mbrojtjes prej Majkos, erdhen ministra tjerë që s'mund të më hiqin, nuk ja u mate, 92-96 për shembull, kam punu 2 vjet këpucëtar, 3 vjet peshkatar. Fjalia që thot ky Librazh dashi që ka pasë 3800 banor në kohën më të mirë, nga të cilët kanë kanë 2000 oficer, i 1800 bashkëpunëtor sigurimi të shtetit. Dhe unë e maj mend këtë djalin festival Gino Kastrës kur kënote këngë për Gjergj Enverin. Ja, këta është pikë e jotja të shti. Mirë, më falë. Ky thot testin Qesharak të drogës. Qesharak të drogës. Po pse shtroj pytjen? Nuk bëhet
edhe një amendament ligjor që të marrin edhe të analizojnë testin tragjik të Viagrës. Se përveç drogës të marrin dhe Viagrë, e s'ka burr nanet me ashkref kur t'ju ngrefet shpifja dhe thashethemja. Do me thonë, segmentet që kanë hinë parlament janë të çuditshëm me shpif, shpif, shpif se diçka do metet. Pse nuk dojnë këta që të bëhet testi i drogës? Është një lloj si me shku doktori ginekolog me vizitu 300 punojse të artistikës Shkodrës, të parën je 5 mujshe, 5 javshe me barë, të dytën 5 javshe jeni, shoqe, 5 javshe kur shkon të trileta, 5 javshe i thotë, më falë, unë s'kam kenë në eskursion me shoqet. Qa do me thonë jo? Këto të gjithë që u vehet mikrofoni dhe që i regjistron, kanë vetëm një detyrë, me fut popullin shqiptarë në qorë sokak. Të garantoj që populli shqiptarë nuk i do në asnjanin për i këtu 140-ve. Të garantoj për këte. Po s'din keme zjellë, sepse ashtë Përqutnu... Në nga ligjore, shiko, të lutem, regjia, ma nxirë pak insertin e dytë të Holland Balls, se është shumë interesant, është një paralelizm interesant. Leta miratojnë atë në statutin e partisë tyre, dhe atje po deshën pastaj, letë bëjnë edhe testin e drogës, edhe testin e alkoolit, edhe testin e diabetit, edhe testet e tjera. Leta miratojnë... Pra thotë që të venë status partisë tyne dhe të bëjnë edhe testet e drogës, edhe të alkoolit, pra e barazon drogen me alkoolin, me duhanin, me diabetin. Po më falë, këtu ka një dalim që mu më duket elementar, i thjesht. Nga gjitha ato që ju përmendën, duhani, alkooli, diabetit, e vetë një gjatë që është e pa liqma është droga. Si mund t'i barazosh këta alkooli, duhanin me drogen? Me që logikë? Me logikën e asaj që si mas kanë vështërimit tem, Partia Socialiste, si kur i 100% të vunte nga diabeti, të gjithë dhe ishin krenar se e ka pas dhe shoku e në verë. Atëherë, që kanë trashëgu, që janë rinovu, që janë, këto janë bi bastardh të hetërve kriminelle. Dhe nuk lëtë licenca, kjo është thanja jeme në vitin 1996 me 11 maj. Me 11 maj, kur u kapën planet e nënshkrume nga tre lider, se lideri kryesor ishte në Bënç, Fatos Nana, që gjysoret para se të mbyllen kutitë e votimit, të vidhen kutitë e votimit dhe të deklarohet që fitoi Partia Socialiste. Kur u kapën këto nga Azemajdari, në ostren të madh, ky program me grupe me shtetë mërëna shtetit, e kuptun dhe u dha urni bojkot. Qa do të thot bojkot në kjo se na dy lujmë kumar dhe të ikën tanë pare që janë mi tavolini marron e doli me 11 deputet PS-ja edhe me... Nese, e shof që ti paske dhe më thonë ti qeke shumë ekstremist. Jo, jo, unë kam aversion për të majten, sepse nuk ja fali kur zërpërrit ose zanit poplit, kur 92-shin botohet një artikull se këto... Këto janë vërtet e gjysma burrash, janë gjysma meshkuj. Kur zani poplit drejtoj atëhere nga një ekip shkurtabiqesh, bajnë një artikull, aty jam divorcuar me partijin e babës tem, PS-n. Mafia blu, thot. Sali Berisha, Bashim Kopliku, Agim Doçi. President, nën kryeministër i pa punë. Pse ka pas artikull të kanë futur aty në mafien blu, do të thonë? Mafia blu, çfarë bluhit më? Ku kam pasur unë lidhje, unë kam dashur me hinë partinë e punës 3 herë, plotësosha dokumentat, më rreshtoshin axhat, që i kisha të 4 akademikë edhe në burg. Dhe më vjen shumë keq që s'kam ardhur me fotografi, gjanë që i kam në serverin e iPhone-it tem, të axhave akademik, maru në Modena, maru i fundit Pali, që është 95 vjetë sot, doktor profesor antari akademisë, maru Voroshilov dhe Frunze, e rrasin... E rrashtën në burg edhe atë se kërkohet e dy gjana. Kosovën? Po.
Edhe futje në antologjinë e letërsisë shqipe të fishtës, po, të koliqit të të prënushit. Po mirë, ty të përmendshin axhat po për babet? Ja, po, unë me sa duket, kam pas bua një gabim në vitin 1985, po, në shtatori, kur sekretarja partisë më tha do bëjmë shtesë dokumentash, unë isha kërë energetik mistomame, po, edhe u zgjodhë Ramizalia, masë në Verhojtë. Dhe unë shkrujta në shtesë dokumentë, jam kolonjar nga nëna, dhe Shkodran nga i shoki ngushti babës. Dhe me Ramizalia se Shkodran, 8 orë mledhje, ku do të dalish, na e përkthej një në tjetën. I dashdo një smet, tjesh i bimë. Unë u lindën 28-ën, baba em nuk e ka pas mendin me baj djalë për smarit. Më pranoni kështu si qam, se u prishu me titon, kur në Tiran, nga 44-a, e deri në 48-ën, në parakalimet që i bashin këndoj ka nga i mamaj ka tre rodila sina, Enver Hoxha, Tito i Stalina. Nuk mund t'jem unë nëryshe, se unë nuk jam rrit me hapa anti-shqiptar. Pathologikisht gjyshi jem, Islam Efendi në Vosela, dhe gjyshi tjetër Pjetër Numar Doqi, në kenë pjesëmarrës në balkonin e Vlorës, kur angrit flamuri, dhe është la me gjak, unë kam daja dëshmor, kam kushrit e parë, të nanës. Për fundimisht ti smerësh vese që aje, që ta marim vese që aje, do i kthejna pjesë fundit mas i shkputena për 30 sekunda publicitet. Po, një minut. Nuk e falenderu edhe i herë sponsorin tona për kom. Që të me thonë një minut? Jo, në këtë që the, unë mund të deklaroj që dy fjali sa liberis. Mos e deklaroni a kim doqin hasëm se në shkatron tanve, po? Dhe ma një mend që a keni fol vjetë se a kim doqin s'len kanë me fol. Publicitet. Pa, shtu dhe. Së gjeta lumë të rrë, dhe një qas të qas të duha, dhe të ndohë me shtë dhe rrë. Gimi, teksti kësa ka nga shtioti? A gjim do që muzika Osman Mulla, interpretu nga artisti madh Luan Zhegu, fitu si qmimi 2 në festivalin e vitit 86, ka marrë qmim parë, qmim 2, qmim 3. Ku është boshti i partijës këtu? U rritëm tokë në të dy dhe shdo më njësë në atë gjendë të bashkë. Bashkë, pa. E meriton valë dashurin, tisë më vjen pranë kur unë shkoj largë. Por unë do shkoj dhe po të mosvishë, buletini 4 i Ramizalis me shku në Shqiprinë dhe Rilindore. E kam ofruar 2 vjetë Baramcur. Atëhere, revizor i Palatit Kulturës Baramcur. Gjysën e qmimit që ma është pagu për teksin, 400 lekë të vjetra, do t'a japë kur dalim. E kam edhe i tu 200 lekë. Për këti tekst, për këti tekst, kam hangrë dhe unë 2 vjetë Rilindore. Dikush më tha se ti do t'vish që gjysën e honorarit. Oh, ja dhe gjysën e honorarit e morë, të më thanë. 200 lekë të vjetra jam tuja. Wow. 400 lekë ka këtë teksti. Edhe që u pagoja barazim me Kadaren. 1 lekë 80 cindar ka vargu jem. Tjertë 1 lekë 20 e 1 lekë 40. Vetëm Kadareja që quhet disident, pa, edhe është disident sa ka kënë nocë rohu, që thot, që thot e martohet mësusja me i traktorist, gëzon i gjithë fshati socialist. Si ka ka i disident? Antar partijet. Antar partijet, traktorist, gëzon i gjithë fshati socialist. Pa, antar partijet i? Antar partijet, deputet, nën kryetar i Frontit Demokratik, kryetare Nezhmije Hoxha, dhe kjo lap kundër Nezhmije Hoxha, që i ka bërë Nezhmije ati? Pa me, ta është ti, digjo, në atë kohë kam i denë që ka pas kamuflu me... Që u ka majtë, e? Nuk janë ka majtë, dhe pa fa në dashtë me bërë disa kompromise... Kletësisht dakord, po mos harra, mirë njohja, është një loj bime që nuk mbinë gjdo lojare. Atërë, në kushtet e privilegjeve selektive, saj nuk është prej kurbneshi. Aja nga sokaku i të marrë në gjinokashtë. Efekte, sokaku. Kam thonë, po me ta përsërit që baba i ti me nënën e ti janë birtezësh. Ama bolt është i... Nuk janë gjana që ne interesojnë këta. Për që në udash ka kjo punë? Kjo i duhet akademive që jep shmimin Nobel, që i shka për të marrë kur, se poetin e malë të kombi shqiptarë, Homerin shqiptarat Gjershvishta, e ka anatemu. Aji edhe një farë akademiku, Recep Qosja.
është temë veçanë që kur të më thrasësh vitin që vjen, në qoftë se unë do pranoj, do ta marrim vesh se kush qëndron fatkeqësia e shqiptarëve. Do të thotë ti një prej atyre që e kundër çmimit Nobel për këtë arenë. Po kam çu letrën. E ke bërat punë? E kam bërë, i kam thënë dhe kryetarit Arnuson, po mos ja nepni atij, jep ja një taulën ballë. Ai përpiqet të thotë. Dëgjoj, ke marrë vesh, kryeministri mori një titull të lartë që është titull doktor honoris causa në një universitet ITU, Istanbul Technic University, duket, e ka në Istanbul, mori titullin e lartë doktor honoris causa. E ke marrë vesh? E ka marrë vesh, po janë bërë pishman sepse Edi nuk ka bërë synet. Ja, nuk e kanë problem turqët. A, se kanë problem turqët? Ja, turqët se kanë problem atë. E kanë problem unë. E ke, pëse? Po, sa jam bektashi, thash nga në anë jeme, jam nipi islam e fendi topolajt në Vosela. A, shtu dhe. A i le takzojnë titullin. Po. A i mund të marrë edhe tituj tjerë. Jo, unë kam i problem se duke marrë titullin doktor. Tash i kam ide, mos fillojnë të nga thrasin parlament deputetet tjerë doktor, e nga nga trojë doktorin me doktorin. Mas ta bojnë dy doktor, o doktor njëni, doktor tjetrit, e na bojnë dy doktora në parlament? Atere, spjegimi e ma shteti thjeshtë. Sa ma shumë doktorat ketë, aqë ma keqë është për atë forës politike. Ka 23 doktora për doja halas për del për reanimacionit zëtëni, me dalë në pavion. Aj, nëse është doktor honoris causa, atje në Istanbul, pa dëshim që e shpalli dhe Recep Tayyip Erdoganin vla, e shku në hangre në sofrabez në prizren me gjithë Hashim Thaçin, mu së më prishet qefi, sa është kryeministri Shqipnis, sa ma shumë të nërohet, nimon tullë vas tullë, edhe unë djemë shumë. Për imarin. Por, aje kurios të dishë si e menojnë Shqiptartë këte qytetarët e thjeshtë? Aje kurios? Qytetarët e thjeshtë kanë halin e faturës të energjisë elektrike që kjoj rajti. Jo, unë thëmë të ashojmë se si e mendojnë, si e kanë vlerësu qyvetartë këte titullin e lartë doktor honoris causa. Dje kemi në serti. Kryeministri Rama, në Turqi ka marrë diplomën si doktor, honoris causa. Suksese? Ju vendoni se a i ka shkuar në shkolla, po e ka marrë thjesht shumë e mikë? E kësi këto universitetet e Shqipërisë? Kusht të hep me mikëme, pas bërë e shkollë? E mendo se a i ka shkuar për ditë në shkollë? Pa, po që aftet Rama është njësh? Po që doktori mund tjetë Rama, thua ti? Po e Rama doktor ka qenë? Për qa, për qa? Për zemrën a për veshkën a për mëlqina? Për këtë thua ti? Për zemrën. Për zemrën? Për zemrën e dimun. Ta gëzoj diplomën. Faleminderit. Atëherë si mendon ti se ai ka shkuar çdo ditë në shkollë që ka marrë diplomën apo ka marrë kështu si universitet? Patjetër që ka vajtur çdo ditë, ja të kesh ta mbolli. Është afër tua. Po mirë, çfarë mendon ti, ka shkuar çdo ditë në shkollë Rama apo ka marrë me mik si universitetet e tona? Me mik. Po çfarë flet Rama është njësh? Me mik thua, i sigurt? Shumë i sigurt. Çfarë doktori mund të jetë Rama? Doktori gjithanshëm. Ministri Rama është diplomuar si doktor në Turqi me titullin honoris causa. Si mendon ti, ka shkuar çdo ditë kryeministri në shkolla apo ka marrë me lekë diplomën? Nëse dita këtë marrë me lekë, pa tjetër që ka shkuar. Po që aftet Rama është njësh? Mirë, që doktori mund tjetë Rama? Një loj si berish. Pa ku e marrë vesh unë nga to punëra? Si, ka shkuar çdo ditë shkolla kryeministri? Se besoj. Nuk e beson? Nuk e beson. Mendon që Turqia ka në një universitet shumë të caktuar? Edhe ndoshta, po nuk e besoj. Mori diplomën. Po ndoshta, sa mund të them, si mund ta shpjegojmë ty? Nuk kam shpjegim. Nuk kam shpjegim. Për Zotin, për Zotin. Po tani besoj se duhet të ketë shkuaj, se përderisa e ka marrë atë titull. Besoj se ka shku. Nuk mendon ti se edhe Turqia mund të ketë një universitet kështu si këta thanë, të merr me mik, me lekë? Po çfarë të tramash njësh? Po se di tani që sistematik thua ti, ja? Po. Po çfarë doktori mund të ketë Rama? Po mund tjetë edhe i natë vetën, doktor. Nuk e di, për në që a thejmë, që një nuk di gjerë, se qka përë. Kryeministri Rama ka marrë diplomën si doktor me titullin honoris causa në Turqi. Si me ndoni, ka shkuar çdo ditë në shkollë, kryeministri, ka qenë zënë si mirë sistemat? Po a i... Me ndo se ka shkuar, po jo? Nuk ma amëndja, për dersa është këtu aktiv çdo ditë. Po që aftet Rama është njësh?
Me gjitha të urime, se se dija që ka marrë një diplomë për doktor. Por zotit në shkollë ka që sistematika, mësuar e dira? Po, besoj, dërsa e shak inteligent, besoj se po. E ka merituar diplomë? Po, po. Po, ca doktori mund tjetë Rama? Doktor për trut, për trut. Sa dion, po. Po, edhe tani që ka marrë diplomën e fundit për doktor? Tani nuk e din, veti. Më së fundin, po ti si mendon, ka shkuar? Po, për dërsa shkrim minister. A ka studiuar mirë? Duhet ketë studiu mirë për dërsa shkrim minister. Po, që aftet Rama është njesh? Edhe unë po të isha kryeministër pa shkollë, po të vinja ti na jepin për ndërë, për respekt, si kryeministër një vëndi. Për para pak ditësh, kryeministri Rama ka marrë diplomën për doktor me titullin honoris causa në Turqi. Si mendoni, ka shkuar çdo ditë në shkollë? Që do bëj? Që do bëj? Ka shkuar çdo ditë në shkollë, ka qenë zënës i mirë, sistematik, ka mësuar. Po, që aftet Rama është njesh? Më mësoh, po. Po, po. Që doktori mund tjetë Rama? Qa doktori se dhjumë, po që është njështë, është njështë. Rama ka marrë diplomë. Më more njërë, më more njërë, më more njërë, më more njërë. E që si e mendojnë shqiptarë? Po, si e mendojnë unë, dështi. Masi pe e qatë mendojnë shqiptarë, se ke mendim tjetër, dështi. Edvini ka shku në shkollë kur ka rashi. Se harrote më rellë në shpi, e shkote në shkollë, rritë atje. Edhe ditë dile, a i shkote në shkollë edhe të oborri shkollës, vetëm gjute kosha dhe zvartashin. Shqiptari, populli thjesht, nuk e ditë, më thonë që aja është një titull honorifik. Doktor honoris causa dhe ne i bami pytje, se për me marri diplomë duhet me shku në shkollë, si regull. Shqiptarët, edhe pse a hek neni 55, nuk ka dalë frika. Edhe e kupton ti që ka një servilizm me matë fortin. Të duken servila gjithë, më thonë. Jo vetëm servila. Po mu duken edhe njerës të cilët kanë frikë kamerën dhe mikrofonin. Nërsa unë e bëjmë mikrofonin, ndashta kemë këtu. Ndashta kemë këtu, e bëjmë mikrofonin me ra... Me folë me vetën. Tuqë. Me njëtë atë para mikrofonit shumë njerës bëjnë edhe gafa. Përshama, ta ndjekim pak një gafë që ka nëllë kote fundit dhe nga një person jo pak i vogël, po nga... Zëvëndës ministri, a në nëzirë pak zëvëndës ministri e financave të lutë. Në qoftë se një kompani, le të themi sot, ka një kazino e cila është në një vënd bregdetar, po them në Voskopoj, dakor që është ko plajji vënd bregdetar, po them në Voskopoj, bregdetar, Voskopoj, plajji Voskopoj, vënd bregdetar. Ha? Vënd bregdetar si Voskopoja, unë mendoj që të hapim i pistë s'kish në Shëngjin, po, problemi është, shiko, ajo jenë radhë parë, kur zëvëndësministrat në gjajnë si travestit. Ti delte personal, ti i ki personale, mërbur, pëse i ki personale? Po, si mundet tjetë zëvëndësministre, duhet t'i qëtë urgentisht me urdhër të kryeministrit, kjo që ma banë Voskopojen plajsh. Atërën, kjo se Voskopoja është plajsh, më kujton atë që në humor në 2007 e kam një prej dhejet. Konkursi i policëve, a është vend malor, po, a nodhet një ukë Shqipnis, po, a dalohet shumë mjelin e mjaltit, po, fabrika e telave në Shkodër. A marë vurive, kja ignorancë të talë, ato mund t'ja thojnë këtë lajnë, kujdesh, po jo. Dhe, adin, fal, adin, ku e ka bëhë këtë gafë? Ka që një mbledhje e komisionit parlamentarë? Të ekonomisë drejtuar nga Erion Braqe. Dhe, ku është diskutu që gjithë kazinot elektronike të hiqen nga qyteti, të grumullohen diku. Pra të hiqen gjithë këto kazinot. Të myllen, mo. Të myllen dhe të hiqen, të grumullohen, tjetë pika diku jashtë qytetit. Në Shkozet. Në Shkozet, tazëm, në Shkozet. Mi për ka i problem, se hiqen kazinot, se quen kumar, dakord? Kumarhane, ti quen kumarhane, për lehen pikat e basteve. Pikat e basteve, a janë kumarhane? Iso i si këta kazinot, apo si janë? 6 milion euro është pagu që neshja në minutën e 93, 3 minuta shtes, me Serbin të fitojnë Serb. 6 milion euro nga kompanit e basteve. Atëherë, si mund... E kërë të sakt të informacion të i që? Jo të sakt, po me vullë, me firmë. Ftoni Armando Dukën të në vendemin, se ky koltuk kishte një diçka shumë interesante. Kishte... atë që quhet frymën e sqarim dyshimit. Këtu po t'ulesh, nuk mundesh me rrejt. Do të... Kujtojt Viktor Eftimiu. Koltuku i Viktor Eftimiu. Viktor Eftimiu.
Osi, nga Boboshtica, Arrumon, kryetari akademisë së letërsisë, poezisë, që në 73 unë e kam pas mik personal kur isha në Bukuresht. Dhe mund deklaroj këtë qapër, shtu, që në ato 7 gjumë të huja, unë rumanishtin e di pak më mirë se Shqipen. Edhe rumanishtin? Edhe rumanishtin. Më mirë se Shqipen? Më mirë. Nërsa italishtin më mirë se rumanishtin, sërbo-kroatishtin më mirë se sa rusishtin, përveç të në gjumëve tjera prendimore. Me këta prendimore, si ki pas mërdanit? Me ato i kanë shumë të mira me mu, pa? Sepse kur shohim si vinë të eme, unë gjumë, Agim, Hill, Pjetër, Nu, Mart, Doqë, ato kujtojnë se jena 5 vetë. Ata janë rajt e mija. Me gjithë, na kena, kemi bo një zakon që nxjerrim përshdo javë, është i njërë kula, nxjerr, i mbledhin njëri. Ishtë kryetari i komitetit feve në ishtë këshiltari i Fatosnanës, djallë shumë i meqëm. I mbledhe i 10 shprejet motë bukret javës, i mbledhe dhe i hadhë të Facebooku i vetë, nga ja marim, ja vjedhim, me leje, gjithmonë, ja vjedhim me leje, dhe ja tregojmë njërëzve 10 shprejet motë bukret javës nga i njërë kula. Cilat janë? Filojmë numri 10. A, më pëlqen kjo muzikë. Me Tarabuk. Edhe i komendoj, ba. Numri 10, ku është? Se... Treqereku ynë është bërë si ishë bëroja politike, pandeli majkon parlament. Po. Me të vërtet që është preje pikante, se e tha dhe e tha me shumë nervë, dhe e tha gjithve, dhe i tha jo vetëm ne, tha po majta se djata se. Ti ke punu me majkon. A i ka punu me mu. A i ka punu me ty, po normal, harrova. A i është djali një prej pilotve, dhe komandantëve të aviacionit shqiptar Sotir Majko, njëri Nobel, pandi e tha atë se jarë shpirtit e huna, kur thot Treqereku yn, po Treqereku është e majta në aleancë, se ka pas me PD-n, e ka pas me dvet. E ka pas me dvet, thot? Me dvet e ka pas. Kalojmë te numri 9. Ti je turpi i ministrisë së brendshme, ish ministri i ministrit. A, Flamur Noka. Pa. Flamur Noka është i vetmi flamur që nuk bjen gjysë shtisë. Qa do me nëllë? Ashtu... Pa, ka që komendi, ka që komendi. Vazhdojmë numri 8. Albin Kurti është gomarë, në fakt gomarit du të me i kërku falje kryministri i Kosovës. Po, Isa Mustafa e ka thonë që Albin Kurti është gomarë. Pa. Nga fshati ku është lindur Albin Kurti, pa? Katërkoll, katërkulla, është kash malor, sa dhe Pilivesa nuk mund njitet jo ma gomari. Pa. Po Isa Mustafa për me përbalu autogolat e vetë, a kupton, që kanë bërë pakt me hashimin, tiri zëvencën për rri kryetar, ja ka futë këtë se Albin Kurti, po t'jetë gomar, Isaja truhet nga organi ma kompetent i gomarit, që si janë veshët, pashti gjatë. Kalojmë të numri 7, e lamat organin kompetent. Isa Zajednica është kryeministri Rahman Morinës, ka thënë Albin Kurti, i që ka përgjigjë, do më thënë. Rahman Morina ka kënë një servil tipik i Beogradit, që më nëj Ozna, më pas UDB-ja, e ka vranë parlament Rahman Morinë. 7 herë është taku sekret me Enver Hoxhën po Gradec, a i dhe Mahmud Bakalli, po gjeniu Enver Hoxha thote shkoj Bakall e u këthuj Qakall. Kështu që... Mahmud Bakalli ka ken sekretari par i... President, president. Një vjetë, si shka ken Riza Sapungjiu, si shka ken Azem Vlasi, si shka ken Fadil Hoxha, si shka qen edhe Mahmud Bakalli dhe Rahman Morina në atë që quhej rotacioni Josif Broz Titos. Bravo. Kalojmë të numri 6. Një popull nuk meriton pavarësin nëse ambasadori Amerikani thot se ka ministrin të korruptuar, deputetin kriminel, apo zyrtarin e paaft dhe të inkriminuar, veton surroj. Djali ambasadori Titos në Amerikën Latine, pronar i televizionit vet me 353 milion dolar dhënë nga Franca, Franca nuk në ka dashkur, veton surroj është një intelektual në Kosovë që menon shkinisht e fletë Shqip. Ka pas krye redaktor në gazetën dhënë licenca nga Slobodan Miloševiqi, danash në vremje ose kohat ditore. Nuk me mocionon veton surroj për këto që ka thot, se në fund fundit
bën baba të të ngjaj. E, papret, në qovë se thu bën baba të të ngjaj, delte vetja ti mëndaj, se ti baba jo të ka kënë komunist, ashtë ti si jo në gjafare. Jo komunist. Po? Po nëse unë jam krimineli po avarun, armik në dispozicion, a i ka kënë krimineli varun. Dhe unë, ja, një minut ismet të shi. Unë, kur të tërgova 8 orë mledhje, po? Që shgrujta nga nana jam koloniare, po, dhe shkodan nga i shoking po? Ushti babs, ti s'duhet ma bashe këtë provokacion. Për qartë, e kuptoj, okay. Pesën. E kuptoj, pesa. Shto dhe 100.000 lek me shumë që të bësh seks me burin qeli, bëj 300.000, drejtori burgut kosh zgruas të burgosurit. Po. Ta shdi, biznesi në seks. Biznesi, e burri, gru e burri qeli, drejtori po, burgut kosh. Biznesi në seks, po. Kur drejtori i burgut kosh. I thot grus, 700.000 lek, dhe po të bashkë edhe 300.000 lek të la me burin, aja është legend, se në gjithë burgjet e Shqipnis, ka dhomen e kontaktit njëherë në muj, kur burri shkon me grun. Por këtu, nuk e di, është ba e çuditshme në gjitha funksionet që nga minimale, mesatare dhe maksimale, për me marri firmë në bashki, që je i biri i filanes, duhet me pagu rëshvet, se s'tjapin vërtetimin nga regjistri themeltar. Kështu që ky korçari, me siguri, është njës nga fakti që i ka shpatullat e nxeta nga Niko Prejleshi. Si e ka? Niko Peleshi. Numëri 4, s'kemi pun me zëvën s'kriministri, ne kemi nëjë dit tjetër. Ka mund pun me... Qeveria është band kriminale, ishë kriministri në parlament. Ja ka fut këtë këtu. Më t'i thunë qeveris band kriminale. Nëse, këtu ish kryeministri, mas 8 vjeç, përsëri ka kurajën me jura atyne me fortësi, me ashpërsi, po harrën që 8 vitet në qeverinë e ti, ka pas njerës që ja kanë rrëmu pushtetin. Se po të mos ishte kështu, për atë kod moral që ka doktor Berisha, edhe 18 vjetë rritën në pushtet, po dë vetë, a kupton, të cilët po elan opozitën, partinë demokratike në opozitë, mos kujto se nuk kishin bandë, edhe ato kanë pas tri banda, banda e skafëve, banda e armëve, dhe banda e prostitucionit. Ta shti, me siguri, duhet kalojmë të pika tre se komenti i jem, për këtë pikë është zoti madh jam të i të lutë, se jemi ma ka futë. Kërëm të pika, ju jeni turpi i doganave, kryeministri për drejtorat e doganave. A, si kur këtë majnë fjallën, njëherë mujtë... Po i hoqi. Po ja, premtoj, po. Që njëherë mujtë dohesht tre drejtora. Po mirë, a është puna kryeministrit me hek drejtora? Kryeministri është shosh, është sitë. Po. A i ka tri sita, pa. Ate me birat trasha, me birat mesme dhe me birat holla. Pa. Këte me birat holla, pa. A i e ven pun për me zgjell ministrat dhe ministreshat. Qartë, ministreshat, pa. Pa. Me të mesmen, zvenc ministrat, që pa. E banë voskopojen plash. Ate trashen e ka për doganën, se edin, janë 679 milion dolar të hupuna, se këto drejtorët dhe nën drejtorët e përgjithshëm nuk i kanë dorëzu në arkën e shtetit. Kështu që ai me dogana do mahet, me taksa do mahet, një qeveri që i ik dogana për duhet... Pra e thuet bravo kryeministri këtë rast. Da i lumë të krahi. Bravo të lumë të krahu, zoni kryeministri, krahi... në MTP.2. Do të ashes Mercedesin e Padrinos, ka thonë deputeti Cowboys. Qiko, këtë zotin Noca e unë e një shumë mirë, a, njeri i punëtorë. A i ka ble Mercedesin me cilin është Gjiru Al Pacino të filmi Il Padrino, pa. Që luta aktori shumë i madhë, që ka aktru, Padrinon, për herë të parë e ka lujt aktori i madhë që lujti Emiliano Zapata në Shqipni, edhe atë Mercedes kjo e bleu, sepse ka një diçka shumë interesante, kur thoshin Shkodran Terun, e legjant krehun s'ke. Ajtu e dit që s'mund të krehet,
ka marrë atë kapelin, edhe ka vu, është qefli i kaubojsave, qefli i këtyne gjanove. Po është njeri i punëtor, edhe më duket mu, që është i vetëmi deputet parësim përkacë. Ashtë kërë vetëmi? I vetëmi parësim përkacë. Si i vetëmi, pashtë këtu të një pa, përkacë. Pa diplomën honoris causa. Pa honoris causa, po, se po ti isha unë do t'ja jepësha honoris causa këti zotit Nocaj, se është nën kryetari i partijës demokristiane, pra i partijës Nardit. Qartë. Demokristian të majtë unë vesh Shqipni kam po, se tanë demokristian të në Europë në botë janë të djallë. Ky nën kryetari i asaj, atëherë unë shtëri pyetje. E ka faj Nardi për këtë? Nardi nuk ka sepse faj. Nardi... Nardi ka bo gjuna, ka i në gjuna, si themi në bek të shi. Janë 21 deputet katolik në parlament aktual. Pa. Pse si mlel Nardi me i pik mjaltit? Ku shkojnë blet? E me bon grupin parlamentar demokristian. Nardi... Pa pëse u da, shka me nda, me nda Shqipnin me parti... Tu, jo, jo, partia demokristiane... Me baza feje... Nuk... Jo, nuk ashtë feje. Partia demokristiane ka nën kryetar musliman. Partia demokristiane... Po ti thëmë e mbladhis të një katolit? Për me bon grupin parlamentar të partijës demokristiane... Pra, unë ishe nga baza fetare? Jo, se partia demokristiane nuk ashtë parti katolike, po ka frymën demokristiane. Falizot se zdinë që ka bojnë. A, falizot se zdinë që ka bojnë, me këte po, okej, okay, jam dakord. Atje do të mi futë gjithë me antë, po, si mund të zesh. Po, si mund të hishë në Europë, kur s'ke parti demokristiane? Në kena 5, 6, 7 parti demokristiane. Ja, janë 4, se demokristiane. Kristian demokrate. Kristian demokrate. Këtë demokrate. 2 i kejnë parlament. Po pra, 2, po njani i ka ikë deputeti, tjetërin ja kanë futë në burg, Zef Bushati nuk ka marrë asë një skenar për me hinë parlament, Nikol Lesi ka dhënë dorëheqjen, ka marrë gazetën, zëtëni, unë nuk po bëj krahasime se kush është ma qytetare, feja ekshten, apo feja mëslimane, muhamedane, sepse do ishte gafe male me hedhë baltëmi këtë popull i cili nuk është praktikant, nuk është, pa ne jemi si përfajsorë mërë burë, a din ti që na e kena mod fenë për me të regu, se në bërë 406 gjamija në Shqipni, gjithë sejt nuk ke 400 vetë ditën e dile, kur thirët e zani njëre. Ashtë vërtet. Pra, kjo tolerancë ose harmonia fetare, është pasuria jona se as hoxha, as popi i ortodokse, as prifti, as shehu, as dervishi, nuk janë inatëqorë për me i marë njëni tjetrit elektorat. Sepse nuk jemi... Unë s'mund pretendoj që shqiptarët janë ateist. Se shqiptarët të zoti... Ti je ateist, pak. Jo, po unë e di që zoti nuk ka shkodran. A, këte e dine, këtë qartë. Këtë e di, e nuk ka shqiptarë. Kështu që kur falem, pa? Kur falem, unë kërkoj me më falë mkatet e mija, gjunahet e mija. Qartë. Po këtune i 140 vetëve, unë nuk them... Fali zotë se s'din që ka bojnë. More, ka jo ananën zotë se din që ka bojnë. Edhe në me një, cila ka qenë batuta ma mire, japës? I ka hy punës si turku sumës. Ka thënë Aldon Lipe për zogën e Tiranës. More, kjo Aldon Lipe, ti ku ka punu kjo Aldon Lipe, po kush është zogu i Tiranës, është ai që te klani te Aldo Morning Show. Po pra, edhe Aldo është ai që bën Aldo Morning Show dhe Aldon Lipe. Aldo e gjarkuin me tonë. Po, i ka thënë zogu i Tiranës se ke hyrë punë si turku sumë, si ka thënë. Po, tashti, në fakt, ky zogu i Tiranës është i fije lojcak në gestikulacion, pa. Edhe ka më tepër adrenalin feminile, se sa maskul. Po, është, se ka më huaj në herë. Po, është djalë simpatik. Është djalë simpatik. Është djalë simpatik, mu më pëlqen. Dhe Aldo Morning Show e shof se bëjnë inventarin e krijimtarisë teme, ku mbi 70% krijimtarisë në kangë të shekullit, në 100 vite e kangë, edhe këtu të Aldo Morning Show, show që është, mi 70% janë kangë të mija që s'paguhen. Dhe të knaqesh, do me thonë duke jo, pa... Jo, më knaqem që mi, po shënoj që t'i hellë në gjyqë, se do t'i hellë në gjyqën e mbrojtjes së pronës intelektuale. Do e bësh? Po kemi themelu alba autori në vërtet. Ashtu? Kemi zjell djalën e Ferdinand Dedës, kryetar të atu. Aha. Jam edhe unë, vajza e Efeim Ibrahimit, dritë pas. Jemi, është një sokolmarsi shumë djali mirë.
Melton Deden, Melton Deden, Alba Utorin, dhe tashtin dhjetor dhe ndajnë për herë të parë honorare të munguara. Bravo. Sepse të bash pronë intelektualet, kesh drejt në autorit dhe të mos zbatohet në një kohë që ja pika 7 e 12 kërkesave të bashkimit e Europian. Po. Po në kjo se do pyetem unë, kur shim në Europë, se kur janë paguë drejt autorit, çdo televizion, çdo radio, ashtu dhe, çdo emision, po, spektakl, drejtën e autorit duhet ta pagush. Okej. Okay. Atëherë, që të zonja e zotëri, duhet t'ju sqaroj diçka të veçantë. Pse ndërtova ndryshe këtë emision me Agim Doçin, gjatë gjithë kohës, nga fillimi deri në fund? Po pse, a mund të kalohet vetëm i gjysë ore me Agim Doçin, a mund t'a lesh pa folë Agim Doçin? Në fakt, mu po vjen keq që po e mbyllim, po më ka marrë dhe uja, edhe mu qahuna me pipë cimare. Ashtu, he? Atje, do t'i kujtoj të rishikuzve, që përveç se sonte që po na ndiqni direkt në orën 9 të darkës, shumë shkoj ora 10:15 më. Bravo, do të na ndiqni të shtunën, do të na ndiqni në Adrianet në Durrës, në Shkodër në Star Plus, dhe në kosh në televizionin Lobby, në orën 9 darkës, 9:30 darkës, orarin e përcaktojnë vetë ata. Atëherë ti do ta shohësh ritransmetim të shtunën tek Adrianete ose te Star Plusi. Unë do e shoh te Adrianet sepse atje është një stacion televiziv shumë interesant, më pëlqen se miku jem është administrator, Arçile Gorreja. Po. Dhe tashti me kenë se ora është 22:18, unë mendoj që ashtu siç më prut me veturën teme, ashtu me mbërqjell me veturën tënde, duke falendëruar sponsorin ton Apkom. Natën e mirë dhe miropafshim të hënën tjetër. Natën e mirë, gjumin e omen. Edhe një në qave trapit. Edhe njëherë nga fillimi se arrova doktorit. Një grua e shtat zanë në... Dati! Edhe njëherë këtë më bala e taulante. Edhe një në qave trapit.